Pogadec, mora një dokument aty që kjo ishte goca e Sanit. Po në regjistrim nuk ishte, se kishin regjistruar. Bëra gjyq, gjyqi prap nuk më njohti. I kive në korçë tha. Prandaj unë do dua drejtën time, mami ime kujt është? Dy motat e tjera ishte, kjo s'ishte. Gjithë qytetarët pogadecar, nënën dhe babain tat, si njohin? Burre grua apo motër e vlla? Po ata u çuditën ata thoshin hajde shtet, hajde jo. Pal ditë me ju kjo vazhdon lal. Po që shef keni të fut një hund punë të qeveris? Babin tem të gjithë e njofin dhe mamin, sa njën e njëfin bure grua. Po gjëndja civile? Gjëndja civile, më të vëlla. Po mirë, kush është më e madhe? Gjithë populli Pogradecit, apo një gjëndje civile? Ja që një gjëndje civile doli më e madhe, dhe letrat duen sot. Por Luan, se s'të pyeta, nëna dhe babaj, sa vite kishin të martuar? Pa, afër 50 vjet kishin që në 23-in. Ai me dashuri e kishin marrë. Diun se kur e ka bërë dasmën, ai s'ka ku bërë dasmën, ku e luftës ishte në atë kohë. Po mirë me Luan, tani 50 vjet, nëna dhe babai motor e vlla që kanë bërë. Ja që ndodhin motor e vlla. Ço ti bësh shtetit? Ky është shteti. Ora ju a dini se qeveria ka hallet e lashe tjera? Apo se dini? E dim, po si? E po kur e dini, ç'vini këtu atëherë? Ja pra këtu në deri gjyqë në Pogradec, nuk janota, i drejtoj u korqëse. Pogradec ju beson, hap një gjyqë për t'i mbush mendjen gjendje civile. Po bravo, bukur.